Dita e tretë e mitingut të poezisë sot ka vazhduar me një aktivitet të shënuar nga artistët të vegjël në qendër të qytetit. Ishin nxënësit e klasës së dytë të shkollës Femia Agani, të cilët recituan vargje kushtuar trimërisë dhe atdheut. O lloj vashë Shqipërisë, që më rrit duke mejtuar, pa e çvish rrobat e zisë, erdhi ditë e ruar. Zënë të bota, tundi dheu, unë gritë gjithë Shqipëria, duke thënë erë Skënderbeu, erë vi vetë përëndia. Pletë që kishin partë, që në kohën e fosh njerisë, vanë në putë në duke qartë, dritës e në përëndisë. Plisë të bardhë, e kanë bëjë brezët në radhë, e mbajtë të mpirë dhe Odiseo, agroni Genti dhe Skënderbeu. A jetë në sjellin e lumëtori. Toka, ujë, bimet e kafshët na japin një harmoni. Të pranishëm në këtë aktivitet përveç prindërve ishin edhe poetët nga Gjakova, Prishtina, Peja dhe nga vendet e rajonit. Këtu një 50 metra me larg së pari herë mitingun e filloi poeti ynë indier i famshëm Din Mehmeti, që nga ajo ishte një përpjekje që të nxitet frymëzimi dhe të krijohet format më të reja të pagëzimit dhe formimit të lirisë dhe demokracisë, të nxitet ndërdia dhe të krijohet vedia shqiptare njerëzore. Ky është mitingu i 54 me radhë. Në përmbyllje të festës së poezisë, për adhuruesit e fjalës së shkruar janë organizuar edhe aktivitete të tjera si orë letrare dhe tribuna, ku do të jenë të pranishëm disa nga poetët më të mirë bashkohorë.